Më katë, kjo është fjala e duhur që mund të përkufizoj eliminimin e Partizanit nga Championsi në një humbje të pamerituar, në një ndeshje të dominuar totalisht ndaj Bate Borisov. Por i tillë është futbolli, i pamëshirshëm dhe i palogjikshëm. Jo gjithmonë fiton skuadra më e mirë dhe ajo që e meriton në fushën e lojës, ndonjëherë fiton ekipi që është më pragmatik dhe që di të shënojë me pak raste që krijon. Demat eliminohen me pengje për rastet e shpërdoruara si në ndeshjen e parë ashtu edhe në të dytën. Bate fiton 2-0 me një gol në minutën e 71 dhe një në fundin e sfidës. Trajneri Zoran Zekić konfirmoi formacionin e ndeshjes së parë dhe duket se sfida e luajtur në Hungari ishte një vazhdim i duelit të Air Albanias. Rastet nisën të ishin të panumërta me protagonistin kryesor Christian Mba. Disa tentativa të tijat, por pa shinjester. Pjesa e parë mbyllet me rrjeta të paprekura, por me një goditje kros të Murataj që mund të kishte befasuar portierin kundështar. Edhe fillimi i pjesës së dytë sjell një tjetër shans të artë për kapitenin e skuadrës, të cilit i del një top brenda zonës, por portieri bëhet eroi duke ndalur. 10 minuta më vonë provon Mehmeti, por pa sukses. Në këtë moment ishte Bate që provoi të zgjohej nga gjumi letargjik dhe të linte pozicionin pritës duke përfituar edhe nga hapësirat që la Partizani. Pikërisht, një zbritje nga e majta dhe krosimi drejt shtyllës së dytë gjeti të lirë Malkevic që nuk gabon me portën e boshatisur. Partizani mori një goditje dhe i duhej pak kohë për të rimëkëmbur, por në minutat shtesë provon gjithçka për gjithçka me krosime të shumta nga krahët duke përhapur panik në zonën e bielorusëve. Sembene kishte një tjetër shans të artë, por mbi vijën fatale, tregon se është një mbrojtës dhe jo sulmues. Në sekondat e fundit, një tjetër zbritje i vë kapak sfidës. Shestjuk shënon dhe çon Partizanin në turin e dytë eliminator të Conference Ligës, duke eliminuar nga Championsi. Kampionët e Shqipërisë do të luajnë me Atletik dhe Skaldes.